Ndërkohë që prej ditësh vijon një debat publik nëse duhet bërë vaksina anti-Covid, mjeku reumatolog pranë Spitalit të Bulqizës Fatos Hoxha ju kërkon qytetarëve apo kategorive të ndryshme që janë aktualisht të parashikuara për të vaksinuar, të mos refuzojnë vaksinimin. Mjeku Hoxha thotë se vaksina është vetmja mënyrë për të mbajtur larg COVID-19 dhe për të kthyer jetës normale si më parë. Reumatologu Hoxha shpreh se ai vetë ka marrë vaksinën, ndërsa kërkon që të njëjtën gjë të bëjnë edhe të moshuarit, mësuesit apo pedagogët që janë në proces vaksinimi. Të them që qëndrimi është individual. Pra, vaksina nuk bëhet me zor, në fakt, por bëhet me mirëkuptim. Për sa i përket mendimit tim si mjek, unë u bëthirje, leqeve kjo dhe si sensibilizim, që pa tjetër të gjithë duhet të vaksinohemi. Kjo është mënyra e vetme e mbrojtjes edhe që të jepet një fund pandemisë. Po, është fare normale që pas një vaksinimi, është shumë normale që të ketë pasoja, sepse vaksina vetë jep është një element i hujë që futet në organizëm, mund t'jape temperaturë, mund të shoqërohet 2-3 ditë maksimumi me temperaturë, skuqje, entje në vendin e injektimit, dhimbje të krahut, këto janë simptoma më se normale që jep çdo lloj vaksinimi. Të kjo e AstraZeneca-s. Ka studime me fjalë ose ka edhe raste, janë raste sporadike që ndodhen me pikje, po akoma nuk ka dalë një përgjigje saktë që kjo ka ardhur nga përdorimi i vaksinës. Përderisa EMA, Autoriteti Europian i Miratimit Barnave, e ka aprovu, besoj se është shumë e sigurt. Kjo është mendimi im personal, po besoj dhe shumë kolegëve të tjerë. Unë për vete jam vaksinu dhe besoj se thash dhe njërë që thash dhe në fillim. Vetëm këshu mund t'japim fund pandemis. Bile vaksinimi du t'jetë me hapa shumë shpet. Sepse duhet putet zinxhiri i infektimit. Refuzimi i pjesëm i vaksinës AstraZeneca erdhi nga personeli arsimor pas pezullimit që u bë kësaj vaksine në disa shtete europiane, por pasi Autoriteti Europian i Menaxhimit të Barnave e certifikoi ato të sigurt, procesi i vaksinimit ka vijuar normalisht.